U rikthehem në studiot e nderuar shikues. Të gjithë ne banorët e kryeqytetit, përveç që jemi banorë, kemi edhe shumë kërkesa, por gjithsesi kemi edhe shumë obligime që do duheshim të kryejmë ndaj komunës dhe shërbimeve që na ofrojnë, sidomos për shërbimet publike. Shumë nga ju mund të mos jeni të kënaqur, disa nga ju mund të jeni shumë të kënaqur për shkak hapësirave gjelbëruese që mund të ju ka ofruar Komuna e Prishtinës, rregullimin e komunikacionit, heqjen e parkingjeve, të pa rregullta dhe krijimin e hapësira për kaluar këmbësore dhe shumë të tjera. Ne për të gjitha këto dhe shërbimet e tjera do të keni rastin të mësoni gjatë intervistës që do ta realizojmë me zotëri Gjan Bekolli, drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, dhe ju banorët e kryeqytetit mund të merrni dhe përgjigje pse jo nga disa pyetje që un kam përgatitur sot për ta. Përshëndetje, mirëseerdhë dhe gentem. Përshëndetje, mirë se u gjej. Në këtë pozicion të ri po takojmë për herë të parë, urime dhe ju dëshiroj të shkojmë bashkë gjithçka. Faleminderit shumë. Fillimisht ju përshëndes juve edhe gjithë shoqësuesit që na shoqërojnë. Faleminderit shumë. Po e nisem me gjelbërimin, me që janë disa aksione dhe është koha ku na duhet më së shumti gjelbërimi që jemi edhe në temperatura më të larta. Si po qëndron kryeqyteti me hapësira gjelbëruese? A kemi hapësira të shtuara në këtë vit përkundër premtimeve të shumta që janë bërë? Po, ky vit ka qenë vit i frishëm me gjelbërim. Ne kemi punuar shumë këtë vit me gjelbërim, përkundazi që nuk kemi pasur një buxhet shumë të madh. Ju keni pa, në shumë pjesë të qytetit ka gjelbërim, mbjellje të dronjeve, luleve, i kemi mbjellë rreth 2000 dronjë në kryeqytet, 400.000 lule, ka hapësira të ndryshme që janë trajtuar, gjithashtu janë trajtuar të gjitha institucionet shkollore, parashkollore, dhe institucionet tjera në komunën e Prishtinës. Jemi duke vazhduar me trajtimin e lagjeve të Prishtinës, gjithmonë në bazë të kërkesës së qytetarëve dhe aty ku ne mendojmë se mund të realizojmë për si vjet ndonjë projekt të ri të gjelbërimit. Jemi duke vazhduar me parqe në kryeqytet, kemi një park së bashku me UN Habitat në rrugën B në fund të rrugës. Besoj që do të jetë ndër parqet më atraktive në kryeqytet, pasi që ka edhe fitness të hapur dhe shumë pjesë tjera atraktive si lodra për fëmijë. Gjithashtu jemi duke munduar që ta bëjmë edhe një park tjetër në përmbas një tetorit. Është një park bagi i mirë dhe qytetarët e Prishtinës do të jenë të kënaqur me atë park. Gjithashtu kemi ndihmë edhe për qytetarëve të Prishtinës, ku shumë qytetarë dhe afrojnë droj, lule, marrin pjesë së bashku me ne në rregullimin e shumë pjesëve në kryeqytet. Gjithashtu bëjnë edhe kërkesa që ata të rregullojnë vet, ku unë nga këtu i ftoj të gjithë qytetarët e Prishtinës se çfarë do kërkese që kanë rreth gjelbërimit dhe gjitha shërbimeve tjera që të drejtohen në komunën e Prishtinës dhe ne së bashku të bëjmë një zgjidhje të mirë për ta. Urojmë të jetë ashtu, do të ndalemi fillimisht tek mirëmbajtja e parqeve aktuale që kemi dhe për vite më radhë që për kujdeset hortikultura e kontraktuar nga komuna, parkun e qytetit, Gërmin, pas kemi disa mini parqe të ndërtesave. Si po qëndron gjendja? Të ju kanë vetë vetëm këto hapësira ku ne mund të vizitojmë më shpesh? Hortikultura bën mirëmbajtjen. Hortikultura është në ndërmarrje publike që është kontraktuar nga komuna Prishtinës. Gjithsesi drejtoria shërbimeve publike, ajo punon në plan të cilin e kemi ne si komunë e Prishtinës, si drejtori, dhe ne jemi të kënaqur me atë se çka bojnë ata, përkundrazi një buxheti bagi të vogël. Për pos mirëmbajtjes së parqeve, ata bëjnë edhe mirëmbajtje në institucione tjera ku ne kërkojmë. Parku i qytetit duket bukur si vjet, ju mund të shkoni ta vizitoni. Kemi shumë falënderime nga qytetarët. Edhe është mjaft i vizituar. Mjaft i vizituar, parku i Gërmis është mjaft i vizituar, ku qytetarët janë të kënaqur në parkun e Gërmis, dhe ka edhe hapësira të tjera në qytet të cilat jemi duke trajtuar së bashku. A është vetëm kryeqyteti dhe qendra që po mirreni me të, apo se obligimi keni edhe për disa rreth fshatrave të kryeqytetit të mirëmbani të paktën, kur jemi edhe tek menaxhimi i mbeturinave, ujitjen, ofrimin e shërbimit të ujit për të pasur ata e tjera, si po qëndron gjendja aty? Me mbeturina, shumica e fshatrave janë në sistem të mbledhjes e mbeturinave, me ndërmarrjen pastrimi, e cila është në ndërmarrje komunale, ndërsa kemi edhe vende tjera ku nuk janë në sistem mbeturinave, i kanë hedhë, kanë bërë disa deponi, po ne kemi shumë deponi, e keni pa dhe më herët, kanë qenë në për media, që kemi larguar shumë deponi në komunë e Prishtinës, në fshatra, dhe shumicat me pjesë të ashtë është këthyër në gjelbërim,
ku i falenderoj qytetarët që nuk kanë hedhur prapë mbeturina në atë pjesë, duke u bërë partner me komunën për një ambient më të pastër. Po, kemi pa edhe disa fotografi kanë qarkulluar këto ditë në rrjetet sociale dhe duke që ka pasur sukses nëse në mbeturin. Po, ka pasur sukses, për shembull kemi edhe pjesë tjera ku kemi larguar mbeturina, pastaj kemi bërë park të vogël ose gjelbrim që ka pasur sukses. Po, do doja të ndalem e pak tek mbledhja e mbeturinave në kryeqytet. Si është menaxhuar, si është ky sistem, se i shohim çdo herë kontinjerat plot, sidomos në qendër. Është mëngjesi ai që mblidhen, mbrëmja apo mesdita, apo do duhesh të rrisni kapacitetet në këto ditë ku kryeqyteti është më i frekuentuar? Mbledhja e mbeturinave bëhet nga ndërmarrja pastrimi. Ashtu ka qenë deri më tash. Edhe inkasimi bëhet nga ndërmarrja pastrimi, me ligjin e ri thuhet se inkasimin duhet ta bëjë komuna e Prishtinës dhe pastaj të vendos rreth mbeturinave ose kompanive ndërmarrje që do të mirret me këtë temë. Edhe ndërmarrja pastrimi pak kemi pas probleme kohëve të fundit me ta dhe pak probleme politike si komuna e Prishtinës, mirëpo kemi edhe probleme ku ka pas një revolte qytetare për shkak të ndryshimit të orareve dhe ne kemi kërkuar nga ata që të jenë sa më vigjilent rreth këtyre temave, për arsye se është shumë e rëndësishme të kemi një ambient më të pasur, se aty ku ka mbeturina, mas ne po kemi probleme edhe të që rreth qaj vend atë sak dhe shumë probleme tjera, ku besoj që ata do t'jenë më vigilent, gjithashtu do t'jenë në shërbim të qytetarëve të Prishtinës. Po, disa pjesë e kryeqytetit po thuaj si janë lënë në mazdore, kam fjallën pjesën bi komunën e tutje që shkon në rrugës për të gjami e lopi që njët. Mësa e di këne një plan konkret për atë pjesë, për ta rinjollu të pak të për ta bërë atraktiv edhe atë pjesë të Prishtinës? Ju e keni po që ne kemi punuar me gjelbrim rrëth fontanës, në atë pjesë, ku është mirëprit nga qytetarët. Gjithashtu ne kemi tashmë një projekt për pjesën të xhamisë e Allahut, ku do ta trajtojmë gjithë komunikacionin në atë pjesë, që të kemi siguri më të madhe për qytetarët e Prishtinës. Ne do të vendosim semafor, projekti do të fillon të zbatohet javën e ardhshme, që është një lajm i mirë për gjithë qytetarët që jetojnë në atë pjesë, dhe gjithashtu janë duke ushtruar shumë rrugë, nëse flasim për drejtorinë e infrastrukturës në atë pjesë, dhe besoj që do të vazhdojmë me ndryshim në ato pjesë ku mundemi dhe sa kemi buxhet. Po, gjatë punimeve të rrugës janë dëmtuar disa pjesë të gjelbruara, a do të keni kapacitetin të rikthyer shpejt, apo do të presim deri në vitin tjetër të rikthej gjelbrimi aty rapsirave? Këtu ka qenë një problem, një mos pajtimi imi me gjithë punë kryrësit, pa marë parasysh se ata e ka nevoj që t'i kryjnë ato punë, mirë po unë kam kërkuar që pjesa gjatë largimit e gjelbrimit të monitorohet nga komuna Prishtinës dhe gjithashtu të kthehet në gjendje të mëparshme. Për shembull, kemi pasur rastin tashmë të rruga e cila është e bllokuar, ku për pos rrugës e bllokuar, që ka bërë punime termokose në anën tjetër, ka kërkuar njëkohësisht që në këtë anë, ku janë rrëlluar punime më herë, që të prishet i gjithë gjelbrimi dhe të largohen drujt të cilët janë 40 vjeçarë. Dhe unë nuk e kam lejuar këtë, së bashku me komunën e Prishtinës. Kryetari ka qenë dakord që të mos lejohet që të prishen drujt, mirë po të bëhet një zgjidhje dhe ata zgjidhje e kanë bërë, drujt kanë shpëtu, nërsa për pjesë e tjera, në sigurisht që jemi monitorim dhe besoj që mas kryes e gjdo punimeve do të kthehet në gjendje të mëparshme gjelbrime që ka qenë. Po, me ndryqime publik, si kemi punët? Kemi lagje ku vazhdojnë të kemi ankesa për erësir dhe reziku ku është erësira mund të jetë më madhe? Sigurisht se gjdo ofrim që e bën komunën dhe qytetarë Prishtinës, ajo ka dhe një kosto. Ne mundohemi që sa më shumë të afrojmë shërbime tona, po duke pasur sigurisht edhe buxhetin e caktuar për ato pjesë, ne shumë shpejt fillojmë, besoj nuk do shkojnë 10 ditë me zgjerimin e ndryqimit, një pjesë e madhe parkingjeve në qytetin e Prishtinës, parkingjet e lagjet do të ndryqohen, që besoj që është një lajmë shumë mirë për qytetarët, dhe besoj edhe në pjesë tjera, do të vazhdojmë me pjesë tjera të cilat veç janë në kontraktim në bazë të kontratës që është bërë, po tentojmë që si vjetë pasi të i kryim gjitha këto punë, kjo është një vlerë 200 euro e qësaj zgjerim drejtimi kësaj faze, besoj që ne do të vazhdojmë edhe në fazën tjetër të ndryshimit, ku do të provojmë në lagje tjera që të vendosë ndryshimi aty ku s'ka. Fillimisht të latë lagje do t'jenë të parat që do të ndryquhën? Fillimisht janë parkingjet në qytetin Prishtinës, që është shumë e rëndësishme, për shemë kemi parkingjet në Dardani Ulpian, që nuk janë të ndryshuara tash e 16 vjetë. Po besoj që edhe ato do të përfundojnë,
dhe pastaj në bazë të kërkesës shtetarëve, prioriteteve, ne do të vazhdojmë me ndryshimin në vendet ku nuk ka, se ju e dinë shumë mirë, Prishtina u zhvillua shpejt, dhe ka pjesë që nuk ka, po ne do të bëjmë që edhe ato pjesë të kanë. Të ndalëm edhe tek semaforët, me përgjësine keni shumë të madhe. Semaforët, ju shdhe her janë të menagjuar mirë. Kemi ankesa dhe nga qytetarët, por mendoj edhe unë ashtu jam pjesëtare komunikacionit edhe me veturë edhe në këmpë, që ju shdhe her menagjuhon, janë të menagjuar, për shumë, në mes të këmësorve dhe automjeteve. A e keni menduar këtë të bënin të një zgjidhje, për shumë, kemi disa pika kryesore që konsideruan me të cilat do të miremi dhe do të qesim temat në, si thuhet, në bitaulina. Dhe do të shohim se cila tema e me prioritet, besoj që semaforët janë temë bajgi me prioritet në kryeqytet, po nëse s'ka rrymë nalë të rrymë maternale në dhe semaforët, kjo është problemi parë, gjithashtu jemi duke punua intenzivisht për të bërë, e neve që kemi qendrën, mirë po do të jetë një qendrë bajgi moderne, ku do të bëhet menaxhimi i shumë pjesëve të qytetit, jo vetëm semaforëve, mirë po edhe shërbime të tjera të kryeqytetit me atë qendër. Gjithashtu, nështë sigurisht e keni pa, duke shkuar për fushë Kosovë, tek ProCredit Bank në Lakrishte, ne kemi vendosur për këmësor disa sinjalizime me drita, ku do të vendosin 12 të tillë në qytetin e Prishtinës. Ky projekt sigurisht fillon javën tjetër, edhe këtu domethënë kemi një vlog të punëve që fillojnë gjatë këtyre 10 ditëve. Dhe besoj që do tjetë ndër projektet më të mira, është projekti i parë në rajon që bëhet me ato drita ashtu të ndryqimit, dhe besoj që do tjetë në shërbim të sigurisë qytetarëve të Prishtinës. Problemin kryesor që ndrëme parkingje, se janë pjese komunikacionit, e semaforve të tjere, por parkingje kemi shumë probleme. Ju e ofroni për t'i blokuar pjeset ansore, do duheshit e ofroheshit një opcion tjetër për t'a parkuar veturën. Cila është zgjidhja juaj për qytetarët? Më herë qytetarët e Prishtinës, edhe sigurisht dhe qytetarët tjerë të cilët e frekuentojnë Prishtinën, kanë ardhur, kanë vendosur veturat e tyre në trotuar, ku kanë pengu lëvizjen e lirë të qytetarëve, dhe Komuna Prishtinës ka vendosur shtylla antipark, ku fillimisht, kur janë vendosur shtyllat antipark, ka pasur një rezistencë të qytetarëve, mirë po tash janë vetë qytetarët që lavdërojnë këtë punë të Komunës së Prishtinës, dhe ka kërkesa në çdo cep të vendosin shtyllat antipark, që kjo është një lajm i mirë, gjithashtu mundësohet lëvizja e lirë të qytetarëve, ndërsa sa i përket parkingjeve, planifikimi i Prishtinës është i tillë, rrugët janë të ngushta, kjo është bërë me vite e vite, nuk është tash ose para 10 vite, edhe për fluksi qytetarëve është i madhë në Prishtinë, vëmendja është e madhë në Prishtinë, institucionet janë në Prishtinë, dhe është e pa mundur që zgjidhja të bëtë brenda natës, mirë po ne kemi krijuar ndërmarrjen parkingu, ku veç zona e pare qytetit kemi pas rrëth 5500 parkingje, kemi bërë sinjalizimin e tyre, ndërsa besoj shumë shpejt që do të fillojmë edhe me parkingjet nën toksome me ndonjë partneritet publiko-privat ose të tillë, që ne të mund të realizojmë këtë, jo vetëm premtim tonin, mirë po edhe këtë obligim që kemi që qytetarëve të Prishtinës të ju ofrojmë parkingje në gjithë qytetin e Prishtinës. Shpresojmë të jetë ashtu, kur jemi të qendë enda cak, numri tyre vazhdojmë të jetë i madhë, si dhe mas të e fatë edhe më herët, kontenjerët, të mbeturinat, aksionë për vrasin e tyre, janë shumë njerës të cilët mbrojnë kafshët dhe janë shprehur kundër kësaj. A këni të një plan konkret se si këni menduar të asgjëndi këtë problem? Jo vetëm Komuna e Prishtinës, po qytetarët e Prishtinës janë në hall me këtë punë, si vjetë, sigurisht si gjdo vetë, kjo është edhe në basë sezonave, janë shtuar qendë ndacak, po që është shumë interesant që qytetarët e Prishtinës të regojnë për lavat e qeve, që nuk i kam pa më herët, ku ne vishë kemi morë disa informata që po vinë edhe për i qyteteve tjera, qëjtë ndacak, trajtimin e bën vetëm Prishtina, nuk kemi shumë bugjet të madhë për shkak të bugjetit që e kemi, ne kemi kërkuar së bashku me kryetarin rreth 20 ditë më parë, që ndim edhe nga agjencioni veterinës, edhe nga Universiteti i Prishtinës, edhe nga këfori, nga policia, nga gjitha aktere që të nëndimojnë rrëth kësaj teme, e sigurisht kjo është temë qëndërore që duhet të merret qeveria Kosovës me këtë temë, jo vetëm ne, pasi që dim që ligji nuk lejon eliminimin e tyre, mirë po vetëm trajtimin e tyre, trajtimi është i shtrejt, dhe sigurisht që është fshirë të trajtojnë 20 qej me një pjesë,
duhet së paku 10 kompani të mirë me ta, se qajt lëvizi nuk janë vetëm që vendosën dhe shkojnë marin, mirë po gjithë përka ka qenë morale, nuk kemi pas për kraje, shrujzoj rasin këtu, nga këtu, të bëjë thire institucioneve të Republikës Kosovës që të mendojnë për këtë temë, të marin temë e prioritet, se kjo temë mund të nasilë të ndonje fatkeqësi që nuk e dëshirojnë mas njeri. Dhe në fatkeqësi, çdo ditë jemi të rrezikuar nga ta. Ne kemi pasur raste. Po, jemi të rrezikuar nga ta. Mundohemi me shumë të trajtojmë, po mundësit janë të tilla, të limituara, kështu që shpresoj që institucionet do të kenë vëmendje, institucionet qendrore dhe agjencionet që të vazhdojnë me këtë temë. Po, besoj që edhe komuna do ta merr më seriozisht dhe do të bëj kërkesë. Po, ne kemi bërë edhe plan, ne kemi bërë edhe kërkesën, ne kemi dërguar gjithë institucionet kërkesën. Edhe besoj që tash topi është në anën e tyre që të veç të veprojnë. Jemi në fund bisedës, çfarë do të mbetet dhe po vazhdon të jetë sfidë për ju si drejtari i shërbimeve publike? Obligimet e keni të madh, kërkesat janë të shumta, në disa raste janë edhe të limituar për shkak buxhetit për të realizuar gjitha kërkesat. Sfida është buxheti, gjithashtu sfida janë edhe punëtorët, pasi që kemi një numër të limituar të punëtorëve. Kemi për shemb për gjitha hapësirat publike vetëm një zyrtar, kemi për gjithë ndryshimin e Prishtinës vetëm një zyrtar. Për shembull, nëse folim për drejtori tjera, kemi minus 25 zyrtar në inspekcion të komunës Prishtinës që lidhet drejt për drejt me shërbimet e drejtorisë shërbime publike, që këto janë pengesa, por unë besoj që shumë shpejt do të na lejon qeveria e Kosovës që të vazhdojmë me procedurën ndoshta me konkurse, që edhe të ketë më pak papunësi dhe qytetarët të kenë mundësinë të punësojnë, por gjithashtu edhe shërbimet ndaj qytetarëve të kryhen më mirë. Gjithashtu sfidë kemi edhe vetësimin e qytetarëve për disa tema, ku ne ftoj që Prishtinë duhet ta shoqërojmë të gjithë sështë të gjithëve, nuk është Prishtina partive politike, mirë po Prishtina është qytetarë Prishtinës, unë jam i thirrur për këtë, folën edhe në emër qytetarëve të Prishtinës, nuk folën vetëm në emër të partisë dhe besoj që qytetarët janë këshilltari më i mirë i një qeverisje dhe çdo kërkesë, ankesë, çdo gjë që të kanë, ti drejton komunës së Prishtinës, më drejtohen mua, unë i pres, jam në dispozicion gjithve dhe të vazhdoj me zgjidhjen e gjitha problemeve që të bëjmë një Prishtinë më të mirë. Po. Uroj të jetë ashtu, shpresoj që edhe kolona shumë shpejt do të zvoglohet se kemi shumë vështirë për të ardhur edhe në punë dhe të kryer obligimet. Po, 25 përfundojnë punimet e termokosit. Dhe shpresoj që nuk do të kemi më këtë. Deri kur është afati deri në fund? Deri 25-27 korrekt. Termokosi ka thënë që gjitha puna do të përfundojë. Ndërsa punimet në përgjithësi që keni e kanë planifikuar për asfaltimin e rrugës dhe lirimin? Po unë besoj që lirimi duhet më vonë 27 korrekt. Urojmë të jetë ashtu, besoj do të kemi një material të realizuar me këtë datë. Faleminderit shumë Gedi që ishe pjesë e jona. Dëshiroj punë të mbarë.